Qëndrojmë në Shtetet e Bashkuara, në nëntor të 2006-s, shkrimtari Colin Behvin, e shoqja dhe vajza e tyre dy vjeçare filluan një eksperiment një vjeçar. Familja Behvin, me banim në New York, kanë vendosur të jetojnë një vit pa energji elektrike, të mos përdorin transport që djeg karburant dhe të mos blejnë asgjë të re përveç ushqimeve që janë kultivuar në ferma lokale. Ideja është që të bëjnë një jetë që nuk shkakton ndotje të mjedisit me gaz karbonik. Peripecitë e këtij eksperimenti një vjeçar shtjellohen në dokumentarin No Impact Man, Njeri pa ndikim, që doli kohët e fundit në kinema. I'm trying to live a life in line with my values. Colin Behvin ka vendosur rregullat. Nuk do të ketë mbeturina, nuk do të përdoret letër tualeti apo pampers apo vajzën. Nuk do të hipet në ashensor për të ngjitur në apartamentin e tyre në katë të nëntë. Dhe si shpjegon regjizorja e filmit Laura Gabbert, mbeturina të ushqimeve do të shndrojnë në plerë organik në një kontejner të mbushur me krimba. In the movie you see. Në dokumentar shikon familjen Behvin në tregun fshatar duke blerë një kontejner me krimba dhe shihet sa e tmerruar është Michela që do të mbajë në kuzhinë krimba të gjallë. Ndërsa bija dy vjeçare shumë entuziastë nga eksperimenti. Isabella, their 2-year-old, being thrilled and so excited. Want to come see the worms? Regjisori dhe kinasti Justin Chain shpjegon se për ta bërë sa më të pranueshme jetën pa energji elektrike, Colin e shndron larjen e rrobave në një lojë. Well, it made the water so cold. Jeta pa lavatrice detyron çiftin ta shndrojë vaskën në govat rrobash, ku i lën rrobat të zbuta në ujë për 3 orë, dhe në vend që të fërkojnë me dorë çifti dhe vajza i shtypin me këmbë. Michelle kishte shumë më dyshje në fillim, por për habi u përshtat shumë mirë kësaj jete. Dhe filloj të konsideroj këtë eksperiment si një mundësi për të bashkuar më tepër familjen. And found that this was an opportunity for them to come together as a family. Great! Nicely done! Gjatë eksperimentit, Michelle si është dashur të bëjë shumë sakrifica. Ajo ka hequr dorë nga kafeja, vaj ulirit, erzat për gatime, plot artikuj që nuk prodhohen në tregun lokal. Plus ajo shkon në zyrë në redaksinë e një reviste lajmesh me skuter, pasi kjo mënyrë nuk shliron gaz karbonik. As she sort of pulled into the project, sa më shumë angazhohet në projekt, aq më shumë ndryshon. Michela përjeton një farë zgjimi shpirtëror. Ajo fillon të shikojë kuptimin e shumë gjërave, por mbi të gjitha eksperimenti forcon lidhjet e tyre si familje. Regjisorja Laura Gabbert thotë se edhe Colin ka përjetuar plot ndryshime. Colin burorohet edhe si individ dhe si aktivist. Në fund të filmit merr aftësinë e një individi që ka fuqinë të informojë dhe që është në fillimin e një karriere të re. Një vit pas eksperimentit, familja Behvin i ka ndezur përsëri drita dhe ka vënë në prizë frigoriferin dhe lavatricën. Megjithatë, disa nga praktikat e vitit eksperimental ende vazhdojnë. Ata përdorin bicikletat shumë shpesh, blejnë në tregun lokal dhe nuk kanë televizor. Ata shpresojnë se dokumentari dhe libri që ka shkruar Colin mbi eksperimentin e tyre do të ndihmojë për të ndërgjegjësuar lexuesit se ndryshimet në mënyrën e jetesës ndihmojnë jo vetëm planetin, por edhe të pasurojnë jetën.